Jemi rikthyer pas publicitetit, jemi në studio me Esmeraldën, doktoreshën Esmeralda Toma. Doktoresh, në fakt kisha një pyetje për sa i përket stadit që mund të vi dikush pranë vendit ku ju punoni. Pra, dim shumë shpesh që ka edhe një përzirje të lëndeve narkotike. Më tregoni pak nga eksperjenca juaj, çfarë keni parë? Në fakt, në përgjithësi, përsa i përket përzierjes së lëndëve, mund të them që në shumicën e rasteve, në fakt, pacientët që paraqiten për trajtim tek neve, janë pacientë që diagnostikohen me si përdorues multisubstancor. Pra nuk është se kanë probleme të përdorimit të vetëm një substance, por të disa substancave. Çfarë do të thotë kjo? Për shembull, mund të kemi raste dhe historia më e zakonshme është që shumica e pacientëve e nisin përdorimin e substancave me përdorimin e kanabisit në moshë të re. Dhe pastaj me kalimin e viteve kjo gjë avancon më tutje në kuptimin negativ të fjalës dhe pacienti e shikon veten në një moment si përdorues i heroinës apo i kokainës. Ndërkohë që duke qenë në rrugën e drogave tashmë, organizmi mësohet të funksionojë nën veprimin e këtyre drogave dhe atëherë kur ndodh që pacienti nuk mund të sigurojë atë drogë, atë sasi dhe atë lloj droge që ai kërkon për të funksionuar, është detyruar në thonjza që të gjejë zgjidhje alternative. Për të gjetur këto zgjidhje alternative, ai detyrohet të futë veten e vet akoma më shumë në rrugë të tjera përdorimit të substancave, ato që ai e ka më kollaj për ta gjetur në një moment të caktuar. Dhe kështu historia vazhdon ditë mbas dite derisa në një moment të caktuar pacienti e gjen veten si përdorues multisubstancor. Pra, pacientët janë përdorues të heroinës, përdorues të alkoolit, përdorues të kanabisit, shpeshherë përdorues edhe të kokainës apo të substancave të tjera, përdorues të benzodiazepinave. E gjitha kjo është në kuadrin e problemeve të abuzimit që ka pacienti. Pra, dhe janë probleme që shkojnë njërin pas tjetrit. Ka shumë raste që ne kemi pacientë dhe është shumë e rëndomt në fakt pacientët cilët janë me probleme të përdorimit të alkoolit dhe probleme të përdorimit të kokainës. Janë dy lloj drogash që në fakt shumica i kanë gjetur si miq të ngushtë, po ta themi në thojza, dy bashkëshoqërues. Ka shumë individ që gjatë kohës që janë duke përdorur kokainë, mendojnë që po ta shuajnë kokainën me alkol, kanë efektet më të ekuilibruara. Në fakt është një përdorim dhe një përzierje shumë e rrezikshme. Kjo. Ndërkohë që ka shumë të tjerë pacientë që përdorin kokainë dhe heroinë të njëjtën kohë. Edhe kjo po prapë është një përzierje e rrezikshme. Akoma më tej rritet rrezikshmëria nëse do flasim për një pacient i cili është përdorues heroine dhe gjithashtu edhe përdorues benzodiazepinash që kanë edhe një efekt sinergjis, po themi, në sistemin e frymarrjes dhe përdorues alkooli shtohet akoma më shumë efekti sinergjis i bllokimit të frymarrjes në këta pacient dhe pacientët vinë në gjendje të rëndë në spital paraqiten në urgjencë. Ka raste si vinë pacientët në urgjencë. Dy janë mënyrat kryesore që pacientët shtrohen në shërbimin e toksikologjisë klinike. Një është në përmjet shërbimit të urgjencës, që në urgjencë paraqiten pacientët cilët janë si pasojë overdozave të ndryshme, më të zakonshmet janë overdozat nga heroina, nga opiatet, overdozat nga kokaina dhe bidozimet akute nga alkoli ose intoksikacionet me alkol. Këto janë tre diagnozat më të shpeshta përsa i përket përdorimit të substancave. Kjo është njëra nga mënyrat pra që vinë pacientët në shërbim. Mënyra tjetër është nëpërmjet sistemit të referimit, i cili është UNECA pak më përpara, që pacientët me dëshirën e tyre vendosin pra si në bazë të vullnetit të tyre, që të shkëputen nga përdorimi i substancave dhe atëherë nëpërmjet sistemit të referimit, po nga mjeku i familjes, vinë në qendrën spitalore universitare dhe në shërbimin ton drejtohen direkt, pra dhe në këtë rast jemi në kushtet e abstinencës nga përdorimi i substancës së caktuar. E kuptoj. Këtu pastaj vazhdon trajtimi i cili është, siç e thash, është i gjatë dhe vërtet. Ndërkohë rikthehem tek zonja Musliu. Zonja Rita, në fakt e thash në fillim kur hapa emisionin që ju keni një histori personale me djalin tuaj që në moshën 19 vjeçare, nëse zgabojmë, ka humbur jetën pikërisht nga kjo arsye, nga një bidozë të lëndëve narkotike. Tani është një histori e dhimbshme dhe në fakt do donim ta dëgjonim nga ju si ka qenë historia e vërtet, pra kur e zbuluat që djali ishte përdorues. Tani prap duke ndërlidhur me historinë e djalit tim, po kthehemi te ajo mosha shumë e re,
po flas për Kosovën, që klasa e 8 dhe 9-ta të rrallë janë ata përdorues që nuk kanë kurreshtjen, sidomos në për këto organizime të ekskursioneve, që për fatin e mirë të ne janë ndaluar, edhe thjesht është e pamundur vullneti i tij të mungojë që ta ketë çastjen apo kurreshtjen ta shuaj se çka ndodh nëse ti je konsumues i një cigares. Për fatin e mirë që patjetërisht nuk mbaron aty, vetëm me konsumimin e një lloji drogës. E njëjta ndodhi edhe me djalin tim. Ishte kurreshtja ajo, që në moshë shumë të re kishte filluar, paralelisht sepse prindi si prind gjen atë ndjenjën e fajit apo përpiqet të fajsoj veten sepse nuk isha më e qartë apo si nuk e hetova më herët, gjë që në shumtën e rasteve prindi e kupton apo e pranon i fundit një realitet që po ndodh me fëmijë. E njëjta ndodhi edhe me mua, kaluan disa vite ku unë personalisht, duke patur ndryshimet fiziologjike, ndryshimet në sjellje, i mohoja vetës duke ditur pasojat që sjell droga edhe ato pritshmërit e fundit që mund t'i ndodhin fëmisë tim. Edhe ndoshta një neglijencë e qëllimshme, duke mos e pasur kapacitetin të pranoj prindi si prind që fëmija e tij po helmon vetën. E njëjta ndodhi. Kishim për fatin e mirë që si nën nuk më ngelët mua me rak, që nuk bëra atë që mundja me gjithë aftësitë, kapacitetet e mia dhe mbështetja apo shërbimet institucionale që më janë ofruar, po flasim për kushtet tona që jemi në mungesë shumë, duke filluar nga qendra rehabilituese, qendrat e trajtimit ku duhet një trajtim, një rrugtim shumë i gjatë, por ne i referohemi drejt institucioneve policisë, ku dhuna është ajo forma më e gabuar për të mbështetur një individ, edhe pjesa tjetër e hospitalizimit që trajtimi i zgjat jo shumë. Përmes medikamenteve, ilaçeve. Kur u bë vonë, ndoshta mund të them, atëherë më pranoi djali im dhe kërkoi ndihmë nga unë. Edhe atëherë u bë ajo radhitja e të gjitha llojeve apo abuzimeve të substancave narkotike. Mund të them ndoshta ishte ndër momentet më të vështira për ta pranuar, paralelisht atë misionin apo përgjegjësinë nën, duke i qëndruar fëmisë pranë e fortë edhe duke e motivuar që do gjendë zgjidhje. Them që ishte vonë për gjithçka, megjithse bëm shumë përpjekje brenda mundësive që na janë ofruar, po situata ndodhi si ndodhi dhe ai mungon sot në mesin tonë. Prap mund të them është një jetë shumë e rënë, një jetë bardhezit për përdorusin, po edhe për familjarët, në veçanti për prindin, sidomos në gjeshmërinë e nënës, edhe për ta pranuar edhe mungesën e ti fizike donë ko, po për fatin e mirë unë vazhdoj të paracitëm si një nën krenarë dhe si një nën e një viktime, që në emër dhe shembulli i djalit tim po ndiqet edhe po zbatohet në shumë të rinj. Nuk e fillu nga shoqëria e ti e ngushtë, pastaj edhe nga rrethi më i gjerë. Sot në fakt kontributi juaj është më së i vlefshëm në komunitetin ku ju punoni. Zonja Arjeta, nga momenti që ju kuptua çfarë ndodhte me djalin tuaj kur e pranuat, le të themi, jo ato vitet që kishit nuhatur, thjesht kishit nuhatur. Pas sa kohë është djali u largua nga jeta? Pra sa kohë ju desh që ju të merrni përsipër djalin dhe të përpiqeshit ta risillni në normalitet? Mund të them afërsisht një vit, jo më shumë. Brënda vitit, do me thënë, në shbërë gjithë procesi. Qëfar lëndë është konsumon të djali? Të gjitha. Ishte një djali mbar, ishte një djali inteligent jashtë zakonisht, jo kurreshtja vjen e zgjohet, duke fillu nga kanabisi, pastaj nga kokaina është e pamundur, kosto ja të sigurohet, mandej merresh me gjitha mbeturinat apo gjithë shka që ka ke afer, pastaj ajo me dëmshnja që ndodhi nga fakti e them të djali, ishte përdorimi i llojit të tabletave apo llojit të drogës ekstazi, që është bërë mod në përndeja, në përahengje, festa ditëlindjesh, apo gjithë shka është e pamundur që të rritë po flasë për Kosovën, të mos kënë konsumuar, apo të mos kënë përdorët. Ajo automatikisht transferon në një individ tjetër personi. është komplet jashtë realitetit.
nuk është tokzimi ati individi. Mandaj ajo qënë me një dos tjetër, pastaj ajo që për thëmë duke u bazuar në ato që ma thonë të rritë, edhe janë informatat më të sakta, më të sinqerta, duke ruajtur konfidencialitetin e individit, po mesazhja apo këta informacione janë të nevojshme që të cekim ne sot për rinin ton, gjë që fillon ajo gara mes 2-3 shokve, sa ti do t'i përballosh më shumë dozimit. Fillon me gjysmë tablete apo 1/4, mandej 1, mandej 2, mandej është mashtruesi për balteje që ti nuk e heton, ndoshta tabletën e fut në xhep, ti hyn në një garë, duke mos qenë vetja dhe duke mos ditur pasojat, edhe përfundimi është me një fatalitet, që është sa menaxhueshëm i pakontrollueshëm. Zonja Arjeta, ishte vërtet kënaqësi që folëm së bashku. Faleminderit që treguat edhe njëherë që kontributi juaj është shumë i vlefshëm dhe për forcën që tregoni. Faleminderit shumë që qëndronte me ne. Faleminderit për ftesën, kënaqësi për ato që dim, ato që mundemi, ti mbështesim, ti përkrahim këto krijesa të pafajshme që janë viktima të drogave dhe uroj që ne të mobilizohemi, të bëjmë më të mirën së bashku për një rini që është pasuria më e madhe jonë. E vërtet. Shëndet mira, pasi. Shëndet, gjithë mira, faleminderit. Doktoresh, edhe unë falenderoj shumë, ishte kënaqësi që pata në studio dhe shpresoj tani të kemi sa më pak raste. Faleminderit shumë. Ju shoh të emocionuar nga historia e Arjetës. Në fakt jam dhe do doja të shpreh edhe ngushëllimet e mia zonjës për humbjen e djalit të saj. Sigurisht që kjo është një humbje shumë e dhimbshme edhe për nga situata dhe mënyra se si ka ndodhur e saj, po edhe për shkak të moshës saj të re të djalit. Megjithatë, dua edhe ta përgëzoj për kurajën dhe për guximin e madh që ajo ka gjetur për të vazhduar përpara dhe madje duke vazhduar përpara dhe në ndihmë të atyre njerëzve që kanë nevojë kaq shumë për këtë lloj ndihme. Duke qenë se djali i saj nuk ka patur mundësi që të ketë këtë lloj ndihme, të paktën ajo është e mundur që t'ua ofrojë të tjerëve si djali i saj. Ju falenderoj. Ishte kënaqësi. Gjithashtu. Ne do të shkojmë në publicitet që jemi pas pak në pjesën e fundit.